Përshëndetje goca, një shikoni që më ka ardhur mua sot. Si jeni, si keni kaluar? Shpresoj që t'jeni mirë, edhe do t'ju tregoj këto produktet që unë kam marrë. Atëherë kam marrë këtë për furrin, që është që pastron furrin. Forno griglia sgrassatore. Kam marrë këteja për rrobat. Besoj se do jetë e mirë. Këto janë produkte, mama mia, që arome që ka. Janë naturale. Këtë e kam marrë për të la çimento. Oh, Madonna! Lava pavimenti. Buonissimo! Kurse këtë tjetrën e kam marrë, është sgrassatore agli agrumi, edhe e kam marrë për sobën, për kuzhinën, për gjitha. Se unë nuk i pëlqej shumë këto erat e renda, po këto me gjithmonë dhe pas kanë erën aq të lehtë. Ah, che bello! Edhe aq të mirë, për zotin. Atëherë këto katër produkte kam marrë une, tek një gocë, unë do ta bëj tag, edhe kush ka dëshirë, t'i urdhroj, janë me gjithmend super. Unë është herë e parë që i blej, po i ka e marrë dhe një shoqja ime, unë informova tek ajo, edhe Ja, katër copë. Një për furrin, një për ambientin, për sheshin, një për kuzhinën dhe sobën, edhe një për rrobat. Do t'i provoj, në qoftë se do më pëlqejnë, ashtu siç i dëshiroj unë, do urdhroj të tjera. Shkoni blini dhe ju.